Kush i ka vrarë ata? Zotni, ata kush i ka vrarë dihet, unë po të veti kush i ka qit në rrugë dhe për çka. Kush i ka vrarë? Policia rumunë. Ata i ka vrarë policia rumunë, pas pari që përnisë në kështu, se gjithë shka u konë të rezi. Mirë po që e ndëgjova në fillim të emisionit, kryeministri Kurti tha akuzuar demokracia më përparuaj në rajon, edhe pajtona. E ju për 3 vjetë të bëjmë të Kosovë më të përparu, ma u konë qështu. Po ta është rezultat, indekset të kompare, jo të t'i dhonë të dhona, nuk kemi të dojnë në vetë me i konë. Ose u konë Kosovë a lumë, që shpëllat kolegu, e pi lumit për 3 vjetë të bëjmë, ose nuk u konë lumë, ose nuk u konë lumë. Apo plasim për nivelin e demokracisë, apo plasim për dëmet që i kanë sjellë kompromisë. Dëmet që kanë sjellë kompromiset, një temë është, një temë. Që nga bo para arsitojnë, demokracia të temë tjetër, para, mos nësi gatojmë. Para disa ditëve ke këtu përvjetori i vdekjes, vrasjes, si që du shtujtë, Mon Balajt, edhe kolegu tjetër, në protestat organizume prej jush. Ato protestat kërën organizuen konë kundër planit atisarit, kundër decentralizimit apo. Edhe aty në vdekë ata dytë, në plagos tjertë, kanë shku njës në burg, ju sëtë me dietem, qeverisni në Republikën e Kosovës të Atisarit, apo, gjipat e Atisarit, krejtë senet e Atisarit. Do me thonë, a është marë me shku ju me festu së përvjetore, se realisht ju i keni trahtuat. Nuk festohë. Ata kanë vdhe këtë, ata kanë vdhe këtë, se ju do më kushkëni aty në përkujtim, përkujtim, të tyre më falë, gabim kështu, po në përkujtim kushkëni, shkëni pra të njerët, se ju i keni trahtu. Kush i ka vrarë ata? Zotni, ata kush i ka vrarë dihet, unë po të veti kush i ka qit në rrugë dhe për çka. Kush i ka vrarë? Policia rumunë. Drejt me protestu për çka tu edhe ku zhuda dalin. Ti kërkujt, asë une nuk muj me janë drejtë me protestu në Kosovë. Ju si lëvizje, o zotni, ju si lëvizje këni qita në rrjetë, ju deri sot, qaj qaj administrator dhe kondore ka pru. Ma mirë me provu më të gjithë. Ata e në vrarë, dhe më. Ma mirë, ata e në vrarë, për shkak Mosi nga trasanë. Po që jenë siklet? Po jo, tu të mos manipuloni me qështë e shumë të ndishme. Për shta për tërë? Jo e dishme, se cilë qëtëtoni Kosovës ka drejt me dojtë, për cilë ndonë arsye me protestu. Po policia, qëmë dërkomtore, qëmë vendore, nuk ka të drejt me evro, kërkën nuk ka të drejt me evro. Qështë me dojlim na për para familjeve? Familje kjo në meneve bashkë, ku do që shkojmë në tëllë e përkutime? Për çka po plasim të ashtu, duke të cilat tema. Se ti anisët, ju anisët me full qysh kini zhjetë lumë, e nuk është e vërtit, lumin e ka kryoni. Lumin e ka kryoni. Lumin e ka kryoni. Na falem për kompromisët të dashë që e mbukë të zonë. Ju i një ka i fuqizoni edhe fundit. Për që ka marveshje ka, sepse është të implementu një, dy, ndërmjet Amerikan, edhe Evropian po thojnë ka. Edhe për neve vlenë, edhe kryeministrit që mund me quar malin se do dhe njerë tha në shkrim skopën me gjithat vlenë, edhe është fuqi, edhe du të mu implementu, unë nuk e di qka për të një. Kur kryeministri, negociatori, këq, i Kosovës këtu dit, po dhe që ka asociacion, ka marveshje, pikë.